Formimi i komisionit për verifikimin e mandateve, bërja betimit, zgjedhja e kryetarit dhe nënkryetarëve, nuk thot themelimi i komisionit për zgjedhjen e kryetarit dhe nënkryetarëve. Domethënë, rregulloria është shumë e qartë dhe taksative. Për më tepër, ndryshimi, tentimi për me ndryshuar ranin e ditës në procedurë, sepse kjo është e rëndësishme, sikur të vendosej me 8 prill, mënyra e votimit, pavarësisht faktit që mund të mos ishte në pajtim me praktikën parlamentare të ndërtuar deri tash, atëherë në bindjen time mund të ishte interpretueshme, mirë po e drejta mund të konstatohej që ekziston. Mirë po, për atë kohë sa nuk është përcaktuar, kryesuesi i seancës nuk ka të drejtë me imponu për atë kohë sa është në proces, sepse edhe gjykata kushtetuese e ka thënë, edhe ne kemi thënë që në krye të herës, kjo është një seancë e cila nuk ka përfundu akoma. Prandaj, tentimi i rregullave, 38 tentime për me u konstu. Prandaj, tentimi për të imponu, për të ndryshu procedurën, pavarësisht çfarë, është në kundërshtim, sepse është edhe këtë po e thëmë, as kryetari i kuvendit nuk ka të drejtë me bani gjatë të tillë gjatë procesit. Mund të ndryshohet procedura, mirë po, aja mund të ndryshohet në seanca plenare, në seanca të rregulla, seanca konstituive, ka thënë edhe gjykata kushtetuese, e kemi thënë edhe ne që në krye të herës dallan prej seancave të tjera, është seancë kushtimisht me thonë solemne, ku rendi i ditë është i përcaktuar në mënyrë taksative me rregullore. Ndërka që sot nga ora 10, vetëm një njoftim kam për shikuesit, sot nga ora 10 lëvizja vetëvendosje do të mbajë konferencë për media ku do flasin Glaukon Njufca dhe Albulena Haxhiu. Konferenca mbahet në hallin pranë zyrës grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje. Mediat janë të ftuara të marrin pjesë. Besoj që do të kemi dhe më të qartë vendimin edhe të lëvizjes vetëvendosje nga akt vendimi që doli mbrëm nga gjykata kushtetuese. Ardian, që apo atë doja të ndërlidhesha se aq sa faktikisht u mundova unë, edhe pse jam jurist, u mundova të thellohem në atë çfarë është shkruar në këtë vendim, në këtë interpretim, më shumë se sa vendim. Dhe aty e pash që gjykata kushtetuese i ka përdorur 3 element: kushtetuten, rregulloren e kuvendit dhe praktikën parlamentare. Praktika parlamentare tregon që nuk ka pas ndonjëherë ndryshim të votimit përgjatë seancës, por megjithatë aty theksohet që munden me u marrë vesh deputetët në mënyrë që me ndru ato mënyrën e votimit. Por problemi është që nuk janë vetëm deputetët e vetëvendosjes, por edhe këta të tjerët. Prandaj duhet të pyeten të gjithë, të gjeni konsenzus a mund të ndrohet apo s'mund të ndrohet, e jo sipas dëshirës së një partie të bëhet votimi. Në anën tjetër, kjo është më se e qartë, është shumë e dhimbshme për vendin tonë, që kemi një klasë politike të tillë pa përjashtuar asnjërin parti, sepse edhe gjykata kushtetuese nuk mundet me shku me u rregullu punët, problemet politike politikanëve tonë, por ata duhet me pas vullnet dhe duhet me pas përkushtim ndaj këtyre gjërave. Dhe një gjë e tillë, qoftë nga të gjitha partitë, nuk po shihet. Partitë tjera si PDK-ja, LDK-ja, Aleanca na kanë thënë që do bëhet qeveria opozitës, nuk po dojnë me bo, s'po kanë vullnet. Në anën tjetër vetëvendosja që i ka numra nuk po dojnë me bo, dhe po presin që gjykata kushtetuese m'ja u zgjidh problemet. Kjo është një anomali që ka po ndodhur në këtë shtet. Është pikërisht gjyqtari i gjykatës kushtetuese Kadri Kryeziu, i cili ka thënë se nëse ky detyrim nuk përmbushet brenda afatit të përcaktuar, atëherë kemi të bëjmë me shkelje të kushtetutës nga ana e të gjithë deputetëve. Marrim tani mendimin e Zejnullahut? Po, me këtë mendim pajtohem, sepse gjykata kushtetuese, siç thashë, vepron për përsëritjeve ato citimeve të tepërta dhe koklavitjes në tekst diku në 30 faqe, më në fund e sqaron se nuk dënë të ndërhyjë se janë çështje politike, mirë po deputet janë të obliguar dhe gjithë ky proces nga shpallja e zgjedhjeve fituese. Nuk ka legjitimitet procesi, është nuk mund të shkilen rregullat kurse janë në përpjekje për konsolidimin e parlamentit, dhe tani është obligative që gjykata kushtetuese jep deputetëve që ta krijojnë, që të bëjnë koncesione, të bëjnë marrëveshje mes tyre,
kryesore mbrenda 30 dite të krijohet kuvendi dhe jo të hudhet faj, as nuk mund të shkohet në zgjedhje në këtë proces sepse nuk është kuvendi legjitim sepse nuk janë krijuar organe. Jo, është legjitim. Gjykata kushtetuese e thekson shumë mirë që duhet me u zgjedh brenda 30 ditëve kryetari dhe kryesia e jo me ngul kom në Albulena Haxhiun. Po duhet me gjetë zgjidhje kjo, po i takoj ke vetëvendosjes ose të parit. Nuk e kanë kuptuar tekstin, as Hikmete Bajrami nuk e kishte lexuar del dhe mban aty ligjërat. Për shembull duhet ta lexosh tekstin, gjykata e thotë. Po zotni, nuk je këtu për me ofendu njerëz, po me dhon ndaj mendim pas. Zgjedhje edhe nëse nuk bëhet mirë, po për 30 ditë gjykata kushtetuese as nuk e thotë çka do të jenë pasojat nëse do të bëhet 30 ditë dhe nuk do të formohet. Po pikërisht kjo është edhe më e rënda, sepse edhe për pikërisht këtu dua dal Zejnullah, çka nëse nuk kuptohen, nëse nuk merren vesh brenda këtij afati 30 ditor.